Në realitet, unë kam përcjell të gjithë kolegët e mi, sidomos ato të Kosovës, që kanë bërë performancat e tyre live për audiencën e gjerë, edhe në Shqipëri, sigurisht e në disa spektakle televizive që organizojnë atje televizion e klane e kështu me radhë. Jo që nuk jam menduar edhe unë rreth kësaj çështje. Domethënë edhe unë kam menduar që një ditë ndoshta edhe unë mund të kyçem live dhe për të bëj një program, por më besoni që në një periudhë kur ndëgjonja lajmet dhe ishim të bombarduar të gjithë me informacionet dhe ndëgjoj një fqinë tonë që kishte vdekshmërim 1000 vetë në natë, në pikë brenda 24 orëve, dhe nuk më duke i shumë arsyeshme që të merrem me koncerte live, sidomos në aspektin argëtues, se koncertet, jeta dhe vdekja janë motre vlla, i themi ne nga këto anë, janë motre vlla dhe i bashkjetojnë, por me gjitha të nuk më duke është e arsyeshme të bëj fest, ose koncerte që do ishit në stilin e formës arktimit. Por nuk është, akoma nuk është abstrahuar mendimi që ndoshta një ditë edhe unë do të bëj një performancë live, për shkak se ka pasur edhe kërkesa të shumë shokëve dhe miqve për një gjë të tillë, por sigurisht një selektim të jashtëzakonshëm me një redaktur të jashtëzakonshëm të repertorit, i cili ndoshta do të ishte për t'i fuqizuar njerëzit të drejtë asaj të mirë, dhe jo, nuk e ka menduar argëtimin në këtë kohë, kur njerëzit balafaqohen me problemet të vështira, edhe ekonomike, edhe politike, edhe pandemike, kjo ka qenë arsyeja. Me gjitha të, shfrytëzoj nga rasti, t'i përgëzoj guximin e kolegëve të mi për koncertet e tyre që kanë mbajtur në përviset tona atje, në për krahina tona, edhe në për prezantimet e tyre live. Unë nuk e ka pas të guxim.